Unë isha në Bakër, pastaj vajta në Pirit. Në Pirit jam dënuar për së dyti herë. Në Pirit do futeshe 2500 metër në tokë edhe kullonte acid, edhe temperatura 43. Edhe duhet mbushje 7 vagona t'i nxirrje aty. Një dhomë 4 me 5, 54 të burgosur mrena, me 3 kate. 3 kate. Unë isha në katin e tretë, hapja superluqen e dritares aty edhe merrja ajër natën. Dyshekashte për secilin, 70 pënd dysheku. Të ngjitur dyshekët, marmalat në darkët ata që ishin punë me një çaj, ata që s'punonin një çaj vetëm. Më dramatike është kjo. Mirë, na botë, ç'na botë. Ja të kemi dy burgos politik. Po, një falje. Po mirë mor zotëri, pse kemi ra në burg ne? Ne kemi ra në burg se s'duam një parti. Po jo që s'duam atdheun tonë, s'duam Shqipërinë tonë, edhe popullin tonë. Këto i duam.